La Bohème, opera e famshme nga kompozitori Giacomo Puccini, është ngjitur premier në sallën e teatrit të operas dhe baletit, e cilësuar si një nga kryeveprat e operistikës botërore. Kjo opera, duket se nuk arriti të ketë suksesin e operave të shfaqura më parë në skenën tonë si Trovatore apo Traviata. Në rolet kryesore të saj kanë interpretuar tenori italian Alberto Jelmoni në rolin e Rodolfos dhe Mariana Leka në rolin e Mimit, si dhe në rolet të tjera dytësore, si Drit Beleri, Avni Shehu, Redrina Kokona e të tjerë. Ndërkoj që publiku në sal e ka përjetuar në mënyrat të ndryshme interpretimin e kësaj opere në konceptimin modern të Puccinit nga regjizori Bora. Kjo opera rivjen në skenën ton pas rreth 20 vitesh munges. Më falë, që di mund tjetë sepse kanë ta janë të ardhur nga Italia, por tonët të qëndrojnë më lartë, sidomos Mariana Leka. Ne kemi solist shqiptar, thjesht ata të mirët, si duket nuk gjejnë tregun e përshtatshëm këtu dhe largohen për jashtë dhe detyrohemi marrim tuaj që janë të mirë, nuk i shajm, por që ka dhe më mirë. Orkestra dhe kuri i teatrit të operas dhe baletit u drejtuan në këtë premier nga dirigenti italian Bruno Dalbon. E vetëm arrisi që mund të binte në sy ishte përkthimi në gjuhën shqipe i operas për publikun në sallë. Ajo do të vazhdoj të shfaqet për publikun gjatë gjithë fundjavës në teatrin e operas dhe baletit.